Sa ishte gjatësia e Edemit, alehi salatu vë selam. Lidhur me pamjen edhe gjatësin e Edemit, kemi disa gojdhana. Me kryesoria prej tyne është ajet që transmiton Buhariu në sahiju në tina, prej e buhurirës, se kinë se profeti Muhammed, po që që mbi të dhe familjen e ti, pas ka thonë, Khalaq Allahu Adama ala suratihi tuluhu sittuna dhiraa. E ka kryu Allahu Ademin si pas imajit të ti në suretin e tina. Kjo e ti ku kthejet, a kthejet të Ademi, a kthejet të Zoti, si mas transmitimit tjera, kthejet të Rahmani, të Allahu. Dhe më thonë, si mas hadithit, si mas këti hadithi, Allahu e ka kryu Ademin si mas formatit, si mas imajit të ose si mas pamjes të Zotit. Problematika e parë. Tu luhu si tu në dhiraa, gjatësia cilit ishte si tu në 60 dhiraën para kra. Mund pra fërsisht mesatarisht 30 metra. Falemma khalaqahu qala idha fasallim ala ulaika an-nafari min al-malaikati julusun. E masi që e ka kriju i ka thonë ati shko edhe epu selam këti grupi prej me lajkeve që jenë ullur. Festemi me ju hajju në ke, fe inneha të hijetu ke vë të hijetu dhurrijeti ke. Fe kale selam, assalamu alaikum. Thot shko dhe përshëndeti që ato me lajke që përrin ullun që atje, edhe dëgjaje që shpo ta kthejnë përshëndetin, sepse ai kjo përshëndetje që ato do ta kthejnë, është përshëndetja jote dhe përshëndetja familjes tone. E Ademi a.s. ka thonë, Esselamu aleikum, pa që që mbi ju, i kanë thonë, Esselamu aleike, wa rahmetullah. E ato ja kanë këthi, Esselamu aleike, wa rahmetullah, selami që mbi ty dhe rahmeti Zotit. Fezaduhu, wa rahmetullah. Funi hadithit thot fe kullu me yadkhulu al-jannata ala surati Adam falam yazal al-khalqu yanqusu ba'du hatta al-an. Thot dhe secili për juve që hyn xhenet do të jetë në pamjen e Ademit dhe do të vazhdojë, do të thon krimtaria, mund krimtaria e kreatura. Krimi do të vazhdojë që të pakohet, që të paksohet, që të zvoglohet derisa, do të thon ka fillua krimi prej kohës Ademit dhe sa të zvullu derisa ka ardhur prej 30 metra e 2 metra insani bashkohor. Kjo është gojdhana. Sahihun e Buhariut transmetohet dy herë me këtë kontekst. Një herë transmetohet me numër 3326, herën e dytë transmetohet me numër 6227 sipas botimit që ka komune. Botimi është Darus Salam Riyadh. Shtëpia botuese Darus Salam në Riyadh, Arabi Saudite. Ky hadith ka disa problematika. E para, thëtë si Ademi a.s. është kryu në syretin e ti, si mas transmitimeve tjera, syretin e Rahmanit, në pamjen e Zotit. Kjo përna përngjet me një verset biblik që Zotit ka kryu Adamin në pamjen dhe në cilësin e Zotit, që do më thonë Zotit ko ka sikur njeri, Zotit në arrujt, na nuk jem sikur Allahu, Zotit nuk i përngjet as kujt dhe sikuraj nuk është as gjo. Kjo është besimi i Kur'anit dhe kjo është besimi i besimtarit që duhet me pas kundrejt Zotit tina. Më Zotit nuk i përngjet as kujt dhe sikuraj nuk është as gjo. Më fillimi i hadithit bjen deshe dhe atakon akiden edhe besimin e drejt besimtarit. Unë e di komentet e tjera që jenë dhonë për hadith, thua që e ti kjo kthehet të Ademi, po kjo është një interpretim, si mas gojdhanave, interpretimi ma i mirë, edhe si pas hadithologëve ishtë dashtë me kontë gojdhana me gojdhanë, si mas gojdhanave tjera që jenë sakta, si pas hadithologëve, si pas Imam Ahmedi që ka qenë imami ma i madh i sunetit në sërin islame,
e tij është ktheja te Zoti, do të thonë Allahu ka kriju Ademin, Zoti na ruajt në pamjen e Zotit ose në pamjen e mëshirusit, gjatë që kjo është problematike e madhe. 2. Thot dhe krijesat kanë vazhduar me u zvoglu deri sa sot jenë bo 2 metra. Këtë më thonë që Adi dhe Thëmudi për shembull, po i bjenë si masaj gëdhoni që jenë kanë dykun 15 metra. Se mes Ademit edhe Adit dhe mes Adit edhe Muhammedit a.s. gati që aty është. Kjo është një argument plus që përgjënishtërën gëjdhonin fjalë. Si kur t'i shkon kështu, ish dash që Themudi dhe Adi që për, dy popuj, dy civilizimet dvjetra që përmenën Kur'an po edhe në Bibel, ish dash me kon 15 metra. Ademi 30, masane u shku të zvullu, Adi Themudi ish dash me kon dykun që aty 10-15 metra. Mirë po kjo përgjënishtërohet me dhanat e sodit, sepse gërmadhat e Adit e të Themudit të regojnë që shpijat e ty njënë si ku shpijat tona. Që është dëshmi plus që njerëzit asaj kohë jënë konë 2 metra. Shtoja kësaj, se varë Ibrahimit a.s. i cili gjendën qytetin Khalil në Palestin është 2 metra. Njëjtë si kur gjatsia dhe madhësia dhe gjënsia a varëve bashkohore. Që të rëgën që ja, Ibrahimi a.s. nuk ka qenë ma i madhë se sa 2 metra. Tjetër, kjo që thuhet në këtë gojdhan bien desh edhe me shkencën bashkohore të fosilogjisë. Sepse si mas sigjil el hafrijat, si mas statistikave edhe gjetjeve dhe zbulimeve arkeologjike, nuk ka trup që është gjetë një historin e fosileve me promosa tila, për kundra zi. Argument tjetër, mumjet më të vjetra në botë që ekzistojnë, edhe në piramidat e Egjiptit, po edhe në vendet e tjera që datojnë që 7000 vjet të vjetra, tregojnë që promosat e njeriu të primitiv ishin ngjashme me ato të sodit. Tjetër, kjo gojdhon kundërshton biologjinë. Biologjinë bashkëkohore. Biologjia thotë se, më në mend kjo është rregull në biologji, ata që janë biolog, që e kanë studiu biologjinë, na kuptojnë çka po ju themi. Biologjia, një parim biologji thot, rritja në trup, rritja trupit, është proporcionale me rritjen e kubit të dimenzioneve të ti lineare, nga cila formohet vëllimi pra. Dhe rritja që e përfiton skeleti kockor për rezistencen ndaj peshës, është proporcionale gjithashtu me rritjen e dimenzioneve të ti lineare. Kjo është ligj i njohur në biologji. Çka kuptojmë për këtë ligj? Kuptojmë se një trup i gjatë 30 metra nuk mund të ekzistojë sipas ligjeve bashkëkohore të fizikës, nuk ka mundësi reale një trup 30 metra me ekzistu realisht, s'ka mundësi. Sepse me peshën profesionale që do të kishte që ky trup 30 metra, 30 herë 20 herë 20, ai do të shëmbë më një herë, nuk do të mund të qëndronte në kom. E pa mundshme kishte me qenë për një krijesë të tillë të esën 2 kom. Ma një edhe sikur ti ishte 4 kom, ishkon e pa mundshme me punu, ishkon e pa mundshme me gjallu, ishkon e pa mundshme me u vesh. Shumë e vështirë, me i kryu edhe nevojat fiziologjike të tina. Pikë tjetër më rëndësi, në momentin kur neve kundështojmë një hadith, kjo nuk do të thonë që e kundështojmë sunetin e Muhamedit a.s. Tradita, rruga, fjallët e Muhammedit të sakta, për neve janë për një koka. Problemi është që i na po dëshojmë që kja fjallë është e për Muhammedit. Ska mundësi me kontë kja fjallë e Muhammedit a.s. Sepse bjen deshat me Kur'anin. Se Zotin Kur'an thët, jezidu fil khalqi me jesha, Allahu shtën krimtariz vetë. Diçka, nuk ka thonë pakohet. Dhe mund, hadithi për thët pakohet krimtaria Zotit, e Zotin Kur'an për thët i shtën, vazhdimisht e përsose dhe i shtën. Tjetër që ka mundësi pejgamberi a.s. me thonë një hadith, e ai me koni vërtet e me rënë desh me shkencën bashkohore. Të më nënë, kër e kundështojmë një hadith, na po kundështojmë që ky hadith, s'është hadith profetik, ju ka vesh pejgamberit pa drejtësisht, dikush pi transmituze e ka morë për izraelitëve, tregimeve izraelite,
edhe ja kam vesh gjatë historisë ose gjatë historiatit të transmitimit ty në gojë dhonave, brez pas brezi, dikush për tyne, dhe nëse me thonë, ka thonë Ka'b el-Ahbari, e ka mërë pi Biblës, ka thonë e këmni e buhorejnë të thonë se pejgamberi ka thonë edhe, a ki po, automatikisht, transmitimi Izraelit në kthehet edhe në bëhet gojë dhonë profetike. Pra, ajo që po kontestojmë është rruga dhe transmitimi i këtij hadithi. Na nuk përbesojmë që kjo është hadithi i pejgamberit. Vin njerëz edhe na thonë, ti po kundërshton sunetin e pejgamberit, ti e kështu e ti e ashtu. Jo, be jo, unë po e pastroj pejgamberin alayhis salam për një broshkull të tillë. E sa i përket këtyne skeletave gjigante që disa vllazën po na i bin edhe si mas ty në keshe janë argument që është zbulu skeleti gjigant, ato kanë njës këto fatë kanë njës me përhap në internet prej vitit 2000, e në 2004 kanë dalë, edhe janë botë njofshme, janë skelete të rajshme, nuk janë vërteta, disa për ty në janë thashe themë realisht, disa tjera janë dërtu vishë për artë, artista, kanë bo skelete tila për artë, me fitu pojena, me fitu klike, me i mashtru njerëzit edhe me fitu pare. Dhe janë prodhim digital i Photoshopit edhe po anikësit. Janë, dhe më honë, prodhimet Photoshopit, janë prodhimet të internetit, janë prodhimet programeve digitale që bojnë montazha edhe bojnë fototrejshme. Për mes kolajit Iron Kit, që ju koni njoftën. Më honi mazhi i skeletit, i qëty në skeletet, që i sheni ju edhe, mas ty në jënë mashtru shumë edhe hoxëlar, shumë edhe nështë edhe persona që së dyën edhe shkenzën bashkuhore, kur i kanë pa në Google, bilem edhe në gjuhën anglezë, jënë që ditë, që shka mundësi në Angli, e kësho në Indi, mos zbulu që është në gjonat tila, në Saudi, një gënjeshtër e tilë, e në gjashme është përhap para një kohë, në vendet tjera dynjas, kjo është gënjeshtër, dhe mos më bëni prej e këty në manipulimeve dhe edhe gënjeshtrave tila. National Geography Society dhe agjensitë shkencore kredibile botënore, deri sot nuk kanë zvëllu asë njëri të lashtë gjigatë. Pavarësisht raporteve dhe fototrejshmeve, këto jënë mesin fototrejshmeve. Photoshop hesapi. Nëse dikush për juve ka zbulu një skelet të tillë, i shkon mirë me na kallëzuar neve, edhe besën e Zotit e ka që kam ia gjetë parat edhe për bilet të aeroplanit falas, edhe me shku me ta dhe me i vizitu këtë gjana. Po nuk ekzistojnë. Kjo të regon, këtë kjo Ky plumë që është shua dhe po qohet vazhdimisht edhe sot e kësaj dite të regon që njerëzit që i kanë disa besimet para prake në vetën e tyne, ka heret si kur dëshirojnë me arrejt vetën. Këto jenë paragjykime edhe besime fetare që nuk jenë të argumentume. Ky mashtrim gjigant i kohët funit të regon edhe e qëtë në pah dëshirën i njerëzve për mistere. Edhe dëshirat e tyre për ta konfirmuar një besim paraprak që e kanë vetë vetën e tyre, doin me gjetë argument me që ka dhënë Zoti. Ti ka dhënë para se me gjetë argument, kështu herë që ky besim i yt a ka bazë. Sa është i vërtetë që kjo gojdhon ka po vjen, që ata transmetues kush janë? A është e saktë që pejgamberi e ka thonë as është? A është interpretimi i saktë? A ka mundësi kjo hadith me kon një rajshëm edhe pse në Buhari në Muslim ka mundësi. Në Buhari edhe Muslim ki hadithe të rajshme dhe ki hadithe të shpifne dhe ki broshkulla, që si mas Buhari edhe Muslimit, jën kon hadithe, po realisht, në kanë gabu njerëz në kon dhe ata. Po në di që hadithet më të sakta, që jënë përmbledh në i herë, një sërin islamit gjendit Buhari edhe Muslim, me gjithatë. Edhe në Buhari Muslim ki me dhjetra e mos sam qindra hadithe që janë problematike, që janë koklavitne, që kanë një pikpyetje shumë të madhe, disa bin desh me logjikën e shtosh, disa bin desh me shkencën bashkohore, disa bin desh me Kur'anin e shajt,
Prandaj na kem duhet me pas rezervat më dha para se mi pranuan gjëra të tilla. Problemi më i madh është kur disa besimtar besimin e tyne edhe bazat e besimit tyne ndërtojnë disa gojdhana që nuk ju dihet saktësia 100%. Kjo është gabim. Unë për këtë arsye unë thrasi bazat e besimit çdo herë me ndërtu në Kur'an, se në momentin nëse i ndërtojmë na bazat e besimit tonë në një temel të shënosh, që është Kur'ani, atëherë kemë pas besimin më të sigurt edhe kemë kanë larg dogmave edhe larg legjendave dhe miteve të tilla. Masanej, shumë gjana të tilla janë mashtrime ateiste, që duhen me lujt edhe me besimtarët, mashtrime ateiste, ndaj cilëve kanë rënë prej besimtarët dogmatik që besojnë vërbnisht. Me shkrimet tona na, me ligjëratat tona, me elaborimet dhe zhurmimet e tona shkencore, dëshirojmë që t'i nxjerrim njerëzit prej dogmave të besimit verber dhe t'i drejtojmë ata drejt mendimit kritik. Ta gjejmë besimin me arsye, me bindje mendore, e të mos mjaftohen veç me ndjenjet e zemrës dhe të bazohen tradita trashëgume, të pa argumentume. Unë nuk dyshoj besimin tuaj. Unë e di që në jetën e keni shumë të mirë, unë e di që e dëni Zotin edhe profetin Muhammed, unë e di që e dëni Kur'anin edhe dëni Islamin, mirë po, nga një herë, nëse na nuk i verifikojmë disa gjana, kemi ja ushtu dyshimin atyne që i kanë dyshime, një dyshim, 2, 3, 4, 5, 50, edhe po dalin rinia prej fesë. Mu në vinë me dhjetra shkrime edhe mesaje në privat, gjdo ditë, djemë të ri që më thojnë në hoqë, prej se i këmë filluar me i lezu disa ligjëratat tua dhe me i lezu disa shkrimet tua dhe me i niku disa ligjëratat tua, apet ja këmë arrit me rujt besimin, për ndryshe këmë të naqit disa haxhëllar për feje, me gjana të tila të palogjikshme edhe të jo shkencore. Edhe është Zoti pra që këto emisionet tona, ti shërbejnë këti qëlimi dhe objektivi, Zoti është përblef për dëgjimin, kaqë për sante, selam aleikum, e natën e mirë.